Kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi është përplasur këtë të mërkurë me policinë në përfundim të një takimi elektoral në Elbasan. Këto pamje tregojnë debatin verbal të kryetares së LSI-së Kryemadhi me një grup policësh, të cilët kishin shkuar të gjobisnin për shkak të shkeljes së protokollit kundër COVID-19. Policët thanë se kishin marrë informacion se mbledhja do të ishte me më shumë se 10 veta. Zonja Gjosha, ka të drejtë Kryemadhi kur debaton për lishmërinë e takimit me policinë? Jo, çështja nuk nis këtu. Çështja nis a sillet njësoj policia me të gjithë. A është shteti, a funksionon në mënyrë të barabart për gjithë qytetarët, por edhe për partitë politike dhe për fajsusit e tyre. Pra, a kanë marë urdhër ata policë nga dikush në politikë që bënd të njëjtë gjëndoshta në mbledhjet e ti elektorale për të shkuar atje dhe për të bërë një show dhe një propagandë shumë herë më të zgjeruar. Pra, a përdoret pandemia sot për të luftuar politikisht me partit të cilat janë në opozit dhe me përfajsusit e tyre që sot janë në opozit. Dhe kjo besoj është një qështje shumë e rëndësishme për të ushtruar. Sepse, ajo që kanë ndodhë sot në partit politike, po... Kush kishte të drejtë? Kryemadhi? Sa persona ishin aty? Apo kishte drejt policia që vjen me një informacion se unë do doja të thoja që për sa kohë vetë shteti nuk respekton rregullat që ka miratuar vetë, është e pamundur më pas ta kërkosh atë deri tek qeliza më e fundit, ashtu dhe si te partitë politike të opozitës, edhe te qytetarët që gjobiten me gjob. Kam parasysh që të gjithë përfaqësuesit që na drejtojnë sot kanë të njëjtën, mund të quajmë të njëjtat pamje. Ndoshta jo me 10 persona, po me 50 dhe me nga 100 persona, po të shkojmë në institucionet, si do mos inspektoriatet, apo në tatime, do të shkojmë që mbledhjet e administratës publike, kur bëhen me 20 persona brënda, po të shkojmë që në klasa thuen që ka vetëm pak nxënës dhe sot do të gjesh që ke edhe mbi 20 nxënës në një klasë, dhe nuk e di se sa burim mund tjeti për hapjes së virusit, pra mënyra se si funksionon shteti, pa tjetër që paraqitet më pas deri poshtë. Pyetja për asin konkret është, LSI, apo Kryemadhi, me qënëse ishte vetë aty, ka shkelur ligjin atë rast, apo jo, më pas për fotot ndryshme dhe situatat ndryshme, do të abë pyetjen për gjithë. Pra, të shojmë me raste konkrete. Nuk merë e dote shkëputur nga konteksti, është e pa mundur, zonja. A i si të kini për një shkëputur? Dhe të shkoj policia kujtë do dhe më pas pa tjetër që gjithë se cili nga ne, partit politike, letë mbajnë përgjësi nëse shkelin ligjin. Por, duhet kemi një shtetë barabartë për gjithë. Nëse nuk e kemi, nëse shteti ka këtë loj modeli sot, që e përdor pandemin për të bërë atë loj propagandë dhe për të goditur partitë e opozitës, unë besoj që nuk... Ishte një takim a i Elbasanit, se do mundet policia e shtetit të shkoj dhe në ato bare dhe klabe, që rinë të hapura gjatë gjithë natës dhe aty ka me qindra të rinjë, që vazhdojnë dhe jetojnë jetën e tyre njësoj... Pa tjetër që duhet shkoj, pra. Pa tjetër. Po pra, po nuk meret si një rast i vequar, është e pa mundur të diskutojmë një rast të vequar. Do me thërë, një sekund, jo, të mbaroj me zonjën Gjosha, do vite kjuve se ju dokumentojnë ato zotit Basha, të zotit Rama, zotit Plumbi, të njëta të pyetje do ju bëjmë të gjithve, jo, po tani, se jemi politika për balë ligjit, kjo është që është ja. Po pra, dakord, po seleksionimi është më i rëndë se sa vequar. Seleksionimi politik që bën policia është shumë i rëndë. Të mbaroj me zonjën Gjosha dhe do ju vijat edhe juve. Atëherë, pyetja është kjo, i ndajmë të dy, a dakord do ta diskutojmë atë, pse nuk shkon ke Gjiknuri, pse nuk shkon ke Spiropali dhe pse vjen tek LSI-a apo nuk e di ndoshta tek Partia Demokratike, patjetër e hapur për ta diskutuar. Ajo që duhet të kuptojmë është, pra, nëse ka shkuar, ka patur të drejtë, pra ishte një takim që kishte më tepër se 10 persona? Unë besoj që ka shkuar me një urdhër politik. Dhe këtu
Policia e shtetit besoj që ka shkelur rregullin e parë për mënyrën pra, nuk ka qenë, ju po thoni nuk ka qenë një takim i cili justifikonte ardhjen e policisë. Unë nuk kam qenë në Elbasan sot për të parë se sa persona kanë qenë. Besoj që zonja kryemadhe u tregua shumë drejt për drejt kur tha që nëse doni ta vendosni gjobën dhe nëse duhet ta vendosni gjobën, mund ta vendosni, mund ta vendosni atë. Por do doja shumë që këto gjobat mos i drejtoheshin vetëm zonjës kryemadhe dhe opozitës dhe qytetarëve në rrugë, të cilët e kanë të pamundur mundur për ta paguar sot atë gjobë që vendoset nga kryeministri dhe nga gjithë taksidarët që sot janë në rrugë për të vendosur gjoba, por le të shkoj tek institucionet e ti dhe të japësh shembullin se si mund menaxhohet pandemia ndryshe. Kur shteti nuk ka rregulla, është e pamundur të vendosësh rregullin tek qytetari.